Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Midis 10 natëve të fundit të Ramazanit, gjendet nata e kadrit, e cila është një natë madhështore. Ajo është më vlefshme se 1000 muaj. Zoti lartësoi pozitën e saj nate dhe e bekoi duke zbritur në të revelatën e tij hyjnore, fjalën e tij, librin famëmadh Kur'anin, i cili është udhërrëfyesi i të devotshmëve, dalluesi i të vërtetës nga e kota, është dritë, udhëzim dhe mëshirë për të gjithë botërat. Allahu i madhëruar thotë: Ne zbritëm Kur'anin në një natë të bekuar, në natën e Kadrit. Vërtet, ne gjithmonë kemi qenë paralajmërues. Në atë vendoset çdo punë e urtë me urdhrin tonë. Ne gjithmonë nuk kemi sjellë të dërguar si mëshirë prej Zotit tënd. Me të vërtetë, ai dëgjon të gjitha dhe i di të gjitha. Ai është Zoti i qejve, i tokës dhe i gjithçkaje që gjendet mes tyre. Nëse besoni me bindje, s'ka Zot tjetër të vërtet përveç ati. Ai e jep jetën dhe e cakton vdekjen. Ai është Zoti juaj dhe Zoti të parëve tuaj të lashtë. Kur'an. E sa natë madhërishme është nata e Kadrit. Ajo është natë e bukur, e mbushur plot me shpërblime, mëshirë e begati. Një natë vetme, më e mirë se 1000 muaj. Kjo do të thotë se ajo natë është më e mirë se 30.000 natë.